A ke menu ndonjëherë me i ba reklamë estetike depilimit? A di kush është gjaja e barabartë mes teje dhe politikanëve? Ata edhe ti premtojnë lesht. Po ti e man fjalën. Lesh. E vetmja gja që çdokush kur thjesht më rruni lesht mu. Depilim. Hera po që flas me vetin kaq gjatë qysh se kam dalë publikut. Zemër, duhet të jesh punë, se të shoh veten. Nuk jam në kokallit. E di më A ke menu ndonjëherë me i ba reklamë estetike depilimit? A di kush është gjaja e barabartë mes teje dhe politikanëve? Ata edhe ti premtojnë lesht. Po ti e man fjalën. Lesh. E vetmja gja që çdokush kur thjesht më rruni lesht mu. Depilim. Hera po që flas me vetin kaq gjatë qysh se kam dalë publikut. Zemër, duhet të jesh punë, se të shoh veten. Nuk jam në kokallit. E di më Për të rejat më të fundit nga politika bota sporti showbizi horoskopi mjekësi automjete dokumentare cështje sociale na ndiqni duke bërë subscribe ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i.